qenë se po ka në rol për përfim, për mi kuptu gjithë qka shka për zhvillohet, vendos një pufje që me ditë qka është ka zhvillohet, qka diskutohet. Sa vazhdojnë ora 13:24 minuta, raportet të njëjta, nëse bashkë prezenton edhe mbrojtja e pandemurit në Museli, avokati Kryta Shmito Toku, si dhe dëshmitarët Jeton Binoku, po jeton, Hasan Hasonaj, ty t'i kemi thirrën, për të njëjtën kohë se nuk e keni ditë nëse do të na mungojë gjë njëri. Naim Sadiku është në sallë, është thirrë prej orës 2, po duhet ta konfirmoj ta di nëse njëti është prezent në sallë. Do të thonë nuk është në sallë. Mirë. Ka sallë largohet dëshmitari Hasan. Na duhet më na prit derisa ta japin dëshminë Jetoni. Po, tini jashtë na pritni mandej ju thrasim, pasi ta përfundojnë dëshminë Jetoni. Po, son ta vazhdon me marrjen në pyetje të dëshmitarit Jeton Binoku. Hajde Jeton këtu. Jetën njoftimin na vyn. I shoj mikrofonin. Qaj po është, nëse s'din, që mirë është, në rregull. Jeton Binoku, emri babës? Halil. I lindur më datë? 23/1992. Ku keni lind? Prishtinë. Ku jetoni? Prishtinë. Në rrugën? Në Dëshmorët e Marevcit, Afrim Xhuraj. Dëshmorët e Marevcit. Ahmet Xhuraj. Afrim Xhuraj. Afrim Xhuraj. Numër? 10. Po. Numrin personal e kemi 100. Jeton, me të akuzuarit në sallë, në Museli, Granit Plovën dhe Kushtrim Kokallën, a jeni në raporte farefisnore? Jo. Nuk jeni në raporte farefisnore. Kuptim denit 126, kodit procedurës penale, ju njoftoj me të drejtat dhe obligimet e juaja. Ju nuk keni detyrim të përgjigjeni në pyetje të caktuara me të cilat e veni vetën ose ndonjë antar të familjes, para turpit të rëndëm të konsiderueshëm material apo ndjekjes penale. Po ashtu ju bëjmë me dije se dëshmia rrem është vepër penale dhe ndiqet sipas kodit penal të Republikës së Kosovës. Konform ligjit 338 paragrafi 2 të kodit procedurës penale, unë ta them tekstin e betimit, ju e përsërisni pas meje. I ndërgjegjshëm për rëndësinë e dëshmisë sime dhe përgjegjësinë time ligjore, solemnisht betohem se do ta them të vërtetën dhe vetëm të vërtetën dhe nuk do të fshi asgjë për të cilën kam vjeni. Ju jeni dëshmitari propozuar nga Prokuroria e Shtetit, fillimisht pyetjet do t'ju parashtrohen nga prokurorja, pastaj palët sipas radhës, po ajo që ju duhet të keni parasysh është shikimin e mban ka trupi gjykues, derisa i ndëgjoni pyetjet. Por mos u ngut me u përgjigj derisa pyetjet ju parashtrohet. Po, prokurore? Nëse nuk e flet Jeton, një parë a ke kufjet? Po, sepse po, e përkthimin e ndëgjon shef. Mandi përgjigjesh, po, në? Zotri Binoku, ju në lidhje me këtë rast, në polici keni dhënë deklarat me datë 1/12/2023, 1 dhjetor 2023. A ju kujtohet kjo deklarat? Da.
A ju kujtohet në tërsi se çka keni deklaruar atë ditë? Bashkë komplet, po 80% po. Çega se se. Çka ju kujtohet, a mund të na përshkruani? Për rastin e granitit, se unë kam një biznes personal atje familjar. Vetëm pak jeton se duhet me fut në proces verbal këtë që po thoni. Mund të vazhdoni? Ne kemi në Rakovin Gjakovës një biznes familjar, pompë benzinit. Po, në fshatin Rakovin, komuna Gjakovës, një biznes familjar. Po. Në atë biznesin gjithë qilzat e në kjerit rentakar që e ku morone për granitit. Në të cilin janë gjetur qelësat e veturës e cila është e marrë me rentakar. Po. E për që ta më kanë marrë pyetje, si ka orë puna e kjerit. A di markën e veturës? Marka për veturës më do këtë të konë sat. Veç ju pyeta për me... Po më do këtë sat të konë në karavan. Mirë. E për që ta më kanë marrë pyetje, ka ke zhartë kjerë atë, sonja ku marrë kjerë në granitit, në ora 10 më do këtë me gjesë. Po. Dhe kjo e ka këthy kjerën, kanë 4 e të qka. Kërë kom kriju në ndërrime që marrë për Prishtinë, po graniti është ka marrë vetë. Vetëm pak më nga daljeton, sepse gjithë kjo që thoni duhet të shënohet në proces verbal. A më ka dush që ka ndodhë këtë rastja, po? Po, vetëm nga dalë, ma nga dalë që të mbrim me shkru këto që po thoni. Graniti orë më ka thonë... Unë e ko marrë... Që për thënë për tjetër që shpër të limit shumë. Hajde. Graniti orë të pompa, së një kam dë mishteri atë që kanë pasë rentakar, a mosh ma marrë një kjerë me qere. Jetë së normal, Hajde. ka je do shumë, kokta. Po ardë, cilën ditë? Nuk e diti, një ditë para se me ndodhë vrasja. Ka orë tek pompa, ku ka graniti ka orë tek pompa? Graniti në gjanë se graniti ka punu të me dru. Ka prej dru, Po, pompa ime, nëse më kujtot pa një ditë para në gjallë. Në njofë se në jemi Prishtinës, atje kom qenë gjatë pompë, Të bëjë të orë një ditë para në gjallës. se këta kanë orë mishteri kom pasën i këta. Kanë morë naftë të në. Vetëm pak, granitin e një, Me që granitin, tjerë së gjone. pasi që njëti, Ka blejtë na naftë. ka dhejt tek në naftë. Po, edhe më ka pyta, më shme thira djallin e në dakori, ma morë një kjerë me shira. A me folë të shë. Veç pak. Po, Unë ja ku marrë atë kjerë me shira. Ardhën e ka pru prapë në qatë ditë që ku marrë unë, ka pru në ora 4:03. E ja ku më këthy ati djallit. Jel možete da se sjetite koje... A ju mundeni me u kujtu se çfarë marrë ke ka qenë vetura? Prvi put. Herën e parë kur e ka marrë. jeton, veç pak se të ngutesh me deklarim. Unë ja ko marrë kjerën me qera. Po. Ditën që ja ka marrë, E ka këthy prapë. e ka këthy prap. Edhe u shkoj ka marrë vetë tani në nami. Po, Kur jo marrë më në gjesë, vet pa, dhe prap ka shku vet, dhe prap ka shku e ka marrë vet në mbrëmje. po, sa djallit ja ku pagu unë, që kemi kalon parën, me pagu ati qeras, të kjerët. Vetëm pak mbrëmje. Po, shku. Pasi që unë ja kom paguar, E ka marrë i pronari kjerën dhe në shku e ka marrë vetë. pas që unë ja kom paguar, Po, kuptan. po, vetëm pak, po njeve duhet me shtim proces verbal Ane. këtë që po thoni jo. Unë ja kom paguar qëron pronarit të renta kop, pasi graniti mi ka dhënë Mi ka parë. dhënë parë, po. Po, E tani graniti u shkoj ka marrë në nami vetë. e ke thonë, e kemi Njëtës ditë, Po. kur im shonëm me në gjesë me ho pumpën, Pra po, graniti e ka marrë prap vetë të njëjtën ditë, po, kur im shonëm po kjerën atë. kur jam Se ashtë u kona një ato lari atë. unë në gjesë veturën e kom pa aty, ku e ke pa veturën? Të pumpa, të ato lari, të pumpa, kapën e Por ato. aty tek pompa, tek ku është edhe Ato lari. autolarje, po, Po. Edhe ka kalok, ka fshia, kalon nuk e di, ka shirë që me në pumpë. a ka shi apo e ka lo,
nuk e di, por Chelsea ka mbetë në punë. Po, Ja çasa vetur. po. Chelsea i veturës ka mbetur në punë. Mande? Mande kjerë kanë një 2 ditë atë. Me sa vijën. Edhe a djali i rentës ka kaluan, ne kupton me rekjerën edhe, se ky po nuk e ka marrë, për arsye nuk e di, se ke po shkojnë shkolla që ka bo. Çfarë di në për këtë punë? I kam thonë që ta marrë, ai nuk e ka marrë. Të ke përshoj shkolla, nuk di që ka to. Po, me këtë për arsye të ty në E qartë? unë edhe që i kom bërë në të herë, kom bërë që i punë nënë, kom bërë që atë kërë, që të së në zinë më shumë. Mirë. Të punë pa ka nejtë, si mirë me neve, që në të punë pa i kom gjofë, si kom gjofë të akërë në granitin. Në rregull, graniti ka është thirrë mirë me neve për kartet pumpa. I ki ka punu me dru. Pasi që ky ka punu me dru. Po. Da li ste Personin Granit Plova, a e keni pa me datën 1 dhjetor 2023? Nëse e ke pa, ku e ke pa? Ka të zë, ki që e procedura. Për çfarë Po po dëshmitar? për ditë. 1.12.2023. Me datë 1 dhjetor 2023. A di që keni dhënë deklaratën, një ditë para a e keni pa? A ditë ku e keni dhënë deklaratën në polici? Vetëm pak, le të përfundon pyetjen. Vazhdo përgjigje është me dot nuk e di. Me datë nuk e di. Po. Pyetja prokurorës është Tok Dana. A ditë kur keni dhënë deklaratë në polici? Vetëm pak ju lutem. Da li ste istog dana ranije videli Granit Plavu iako jeste A gde? e keni pa më herët Granit Plavën dhe ku? Vite në kom po se ofër granet në. Para se me arrestu është pyetja, po. po thotë çfarë ditë kur ju keni thonë deklaratë. Unë e kom thonë mrami, se më çaja diti. Tražim dozvolu sudskog veća Kërkoj lejen e trupit gjykues që dëshmitarin Kur keni dhënë deklaratë në polici, atë ditë a keni pa më herët Granit Plavën dhe Mëra. po, përgjigje është po. Tražim dozvolu sudskog kërkoj lejen e trupit gjykues Da ste dokaz. që dëshmitarin jeton binakun Suočim se ta ballafaqoj me pjesën e deklaratës koje se odnosi na të cila ka të bëjë me pyetjen konkrete e të cilën e ka dhënë në polici me datë 01/12/2023. Nëse a ka ndryshim deklarim të dëshmitarit që doni ta ballafaqoni me deklaratën edhe në polici? Po ka. Po, po, trupi gjykus lejon ballafaqimin e dëshmitarit në deklaratën edhe në polici me datë 01/12/2023. Pasi prokuroria shtetit i deklaroi trupi gjykus se ka ndryshim të deklarimit të dëshmitarit në raport me deklaratën me atë deklaratë që ka dhënë në polici. Znaci navoda. Čitam vam znači deo Po ju lexoj deklaratën me datë 1/12/2023. Došao je kod mene. Ka ardhur tek unë dhe më ka thënë: Pozovi onog vlasnika thire atë pronarin e veturës, le të vjen. I me shkru? pozovi Thire atë pronarin e veturës. Možete? Da.
Neka dođe le të vjen ta merr veturën, samo malo, da me ne natjera da le platim ta merr ponovo. që mos të më detyroj të paguaj përsëri. Da li je to istina? A është kjo e vërtet? Malo pre ste rekli da Ste ga vidjeli u ustanici, malo Që sam po- izašto je radi. Prokurores, ashtu janë ti, përgjigj është po. Pak më herët tha se e keni takuar në lokalin e vulkanizerit. Tutorin e vulkanizerit. Dok u izjavi Përderisa në deklarat koji ste dali tog të dana, cilën e keni dhënë atë ditë, rekli ste keni da je granit thënë došao që kod vas. graniti ka ardhur tek ju. Šta je tačno to? Cila është e vërteta e kësaj? A ka ardhur graniti tek ti, apo jeni pa tek ai në punëtorin vulkanizer? Dhe pak tek ju, apo jeni takuar. Pompa e benzinit edhe vulkanizeri ka 2 metra kopën. Përgjigj. Ajo arte une që tu këna nejtë për jashtë. Vetëm pak më ka dalë ta shkruajmë që to si pompa e benzinës dhe janë 2 metra larg njëra tjetrës. Ai është orë tek unë. Unë ju shku ta i vulkanizer që të deri për jashtë në konë, i mi edhe mrena, që kësë ka punu atu. Ky veç ka qëllu që ato ditë se a i pronori pa të mjellë flëpt. E s'ka mujtë me dalë, se ky ka punu me dru. Unë kam shku të vulkanizerit dhe ai ka orë tek unë. Edhe kure ka këty kjerën graniti, unë ka thonë, a lut në apithu ati li të dene ta merë, masë që ka morë vetë. Mos të më dëmëton me pare, se më bjenë me Dhe pagu. kur e ka kthy veturën granitin, ka thonë, të lutem apo merr më ja kthy që mos të më damton me pare. Mos më shtirë me pagu e, Mos të më shtirë me pagu. që kash, në rregull. Apo e kthen veturën Po, mos të paguj ma shumë ditë. që të mos paguaj më shumë ditë. dok ste razgovarali Govorili o... Derisa keni biseduar për kthimin e veturës me këtë granitin, a keni biseduar edhe për diçka tjetër? Në gjona, se na që të këna nejtë në ditën. Ti veçëm vetë për shka, në të kanë dhejtë. Sa moj menë. Vetëm pyetje konkrete, nuk lejohet diskutime, po pyetjet konkrete i përgjigjesh Do prokurorit. më vete a ke folë, unë e pëzën që këmë folë, që në të nditë këna bëlla që të. Thot, kemi biseduar për shumë gjëra, pasi aty kemi qëndruar gjithë ditën. Deri në orat të. konkretno. Da li Konkretisht, ditën kritike, a keni biseduar me granitin për temën e vrasjes që ka ndodhur ato ditë në Kosovë? o komu ubistvu možete? Për cilën vrasje, a mundeni konkretisht të na tregoni? Dy rasti që në gjatë gjatë. Tash, edhe e në Dragodan, edhe për këtë rast një këtë që ka ndodhur. Tema të kafe, tema të kota. Vrasjen për cilën rast? Edhe ato në Dragodan që ndodhur atë. Dragodan edhe cilën tjetër? Të tyne, që ka gozohen. Po. Mi thot për dy vrasje, për atë në Dragodan dhe vrasje për të cilën këta po akuzohen. Bën me gesht në drejtar. Që pa gozohen, nuk e dinë që ka. Mirë po tu, dhe që akuzohen. Traži dozvolu sudskog veća. Kërkoj lejen e trupit gjykues ta ballafaqoj dëshmitarin me pjesën e deklaratës të cilën e ka dhënë në lidhje me këtë pyetje në deklaratën e tij në polici me datë 1/12/2023. Sudsko veće Gospodine Binaku, sada Zotri Binaku tani po ju lexoj pjesën e deklaratës që keni dhënë. Derisa tek kemi qenë te autolarja, Ja zajedno sa granitom unë së bashku me graniti, počeli smo da razgovaramo kemi filluar të bisedojmë o događajima koji për su se ngjarjet të dogodili cilat ovih kanë dana na ndodhur Kosovu. këto ditë në Kosovë.
Među ovim temama Në mes të këtyre temave, razgovarali smo Kemi i o biseduar spomenutom edhe ubistvu, për vrasjen e cekur, gdje bila je žrtva jedna žena. ku ka qenë viktim një grua në Prishtinë. Tačka. Pik. Samo. Vetëm pak. Ja tokom razgovora Unë sam mu rekao, gjatë bisedës i kam thënë, ovdje je jedan veliki đavo, këtu është një dreq i madh, jer da se spasu deca i muž, sepse për të shpëtuar burri Ali dhe se fëmijët ubi jedna e të žena. vrahet, e të vritet një grua, pošto je dala stvari od vrednosti, pas që i ka dhënë gjërat me vlerë, teško je moguće da se dogodi na Kosovu. është vështirë për të ndodhur në Kosovë. 3 tačke. Vështirë ka mundësi të ndodhë në Kosovë. 3 pika. Znaci izvoda. Da li ste pričali Yllën konkretno? Thojza, a keni biseduar O ubistvu do koje konkretisht danas se događa? për vrasjen për të cilën sot po dëshmoni? Shqiptari me lanë gërun, e me ik nuk e ka tradit. E të që të fjali kom thonë, e që kanë shumë polici nuk e di. Nuk e ka tradit. Për din, më dalë, unë për shamë, për vete për foli, me kam me gru me thmi, unë isha dalë, mu do më vrasë si isha lanë. Që të lafe në kanë të kape. Ti kanë qenë lafë, unë për shambull, po të më ndodhë, isha dalë vetë, Tash në është ta ketë sancione. më vra mu. Po këto e lafet kafe. Po, ketë sancione në është ta sancione, dikosh din me ik, dikosh në qështë është. Gospodine Binaku, prvo Sotri Binaku, kjo Ja sam žela da qëndron, vi sami to kažete. por unë kam dashur që ju vetë ta thoni këtë, Nastavak rečenice je bio jer Albanac ne bi posudio sepse tako. vazhdimi i fjalës ka qenë Ali ja sepse sam želela shqiptari da kažem. nuk vepron kështu, por unë A, dëshiroja da, që u ju tom vetë ta trenutku- thoni këtë. Da, samo malo, gospodin Miran. Da li ste u tom Në atë trenutku moment, znali da je a e keni ubijena ditur që žena është vrarë, imala është kështu, švedsko državljanstvo? që gruaja e vrarë ka pasur në shtetësi suedeze. To është da. Që me lexoj media shumë. Da li ste o tome komentarali? A keni komentuar për këtë me granitin? Da li ste o tome A komentarisali keni sa granicama? komentuar në lidhje me këtë me granitin? Në lidhje me këtë me granitin. Granit plavën. Po që gjështë Možete li da nam objasnite šta ste komentarali? A mund të na sqaroni çka keni komentuar? Thonë se në qëfë se është etase suedeze, do të bëhet që mos të zbuluat kjo vrasje, edhe kom thonën, sa më kujtohet mua, është të bëj memorës jem shumë mirë, për këtë rast kam qenë me konë se e kam obligim moral, se është shumë në rast Po të Tirana. zbuluat kjo vrasje? Po, kom thonë Bërnic, për dy në këtë kamera është e u Po më Blanjevci. thonë, në Bërnic ka kamera, Po, kam u zbulu rasti, se ka shumë kamera, se në gjona të rrëthim, se nemi Prishtinës vetë. ka më zbulu rasti se ka Edhe kom thonë, shteti suedez do të bësh mos me zbulu për shtetasën e vetë që ka ndodhë. Që është shteti fort. Qa kom shkru aty rrimasën e. Možete li da nam kažete? A mund të na tregoni, Nakon što ste vi komentarisali pasi to që ju sada e izjavili, keni komentuar këtë që e deklaruat tani, da li je nešto izjavio Granit a ka Pljava, thënë diçka, a ka deklaruar diçka Granit Pljava? je koja ste, možete li nam reći šta? E nëse po, a mund të na tregoni çka? Veç pak jeton. Prokuroria për ty. A ka komentu? Nuk e dita, për shta se di. A ka komentu nëse po çka, nëse të kujtohet.
s'bo lohet, ty bën e di për çdo mirë shumë e din, s'po di s'po guxoj as me fol shumë se se di mirë. Nëse ja kom thonë, i rri mas, çka kom thonë. Po kjo është kohë që sa po. Nuk më kujtohet sa çka kom deklaru. Çto tema na kena bolla Po qëndroj pranë asaj deklarate që kam thonë. Pranë asaj deklarate çka kam deklaruar. Tražim dozvolu sudskog veća. Kërkoj lejen e trupit gjykues që dëshmitarin ta ballafaqoj me pjesën e deklaratës Prema svedočivim rečima, sipas fjalëve të dëshmitarit në deklaratën e policisë në komentin e Granit Plavës Në komentinin e Granit Plavës. na okolnosti për rrethanat onoga što je izjavio se. e asaj që ka deklaruar dëshmitari. Prokurore, kjo me që Se dëshmitari po thot nuk po kujtohet, nuk a ka të bëjmë është rikujtim i asaj çfarë ka deklaruar. Da. Ako se dobro sećate, on je rekao u 90% izjave se seća. A i tha që dikon 90% të deklaratës. në proces verbal e zjavit kujtohet. Da li možemo da Ne, ja ga suočavam sa delom izjave, ne podsjećam ga, nego suočavam ga sa delom Izjave, on može da kaže da li je to njegova izjava ili ne, da li se sa koje seća. ballafaqoj? Samo malo. Po një minutë kthehemi, dalim konsultuar. Nuk ka nevojë mi largu prej sallës, le të qëndrojmë këtu se shpejt kthehemi. Merak vendin. Kërkon nga prokurori e shtetit. Prokurori mbi cilën bazë po kërkohet ballafaqimi i trupit gjykues sepse dëshmitari nuk tha diçka të kundërt nga ajo që ka deklaruar, nëse më mundeni. Po, bazën ligjore ku lejohet ballafaqimi, kjo është ajo. Svedok nije rekao. Ako ni suprotno, nije ni Dëshmitari potvrdio nuk što e ka rekao i thënë as svoje të izjave da kundërtën e as nuk e ka vërtetuar atë që ka thënë në polici me datë 1/12/2023 ku ka qenë shumë i detajuar, Dëshmitari edhe një prokurore. Nije bio. nuk ka qenë Nije ni as potvrdio, nuk e niti ka je bio vërtetuar e as që ka qenë kundër detalja. i detajuar. I sada tužilaštvo Dhe tani prokuroria Tjetë edhe një herë nëse mundesh Për kthimin, dëshmitari nuk e ka pohu, dëshmitari as nuk e ka pohuar, as nuk ka qenë i detajuar, e as e ka kundërshtuar, ka qenë i përgjithësuar, međutim, mirë po, u svojoj izjavi në deklaratën e tij, të cilën e ka dhënë me 1/12/2023, opisujući duke e përshkruar izjavu Granit Pljavena deklaratën e Granit Plavës, pasaj ka qenë i detajuar. Prandaj, to razloga që kjo është arsyeja da suočimo që svedoka ta ballafaqojmë dëshmitarin me deklaratën na okolnosti në lidhje me rrethanat e reagimit Granit të Pljave, Granit Plavës, jer se svedok sepse vjerovatno bolje seća dëshmitari me siguri dëshmitari më mirë i është kujtuar në ditën kur e ka dhënë deklaratën se sa sot.
Trupi kemi qenë qartë, po kërkon bazën ligjore të procedurës penale ku lejohet ballafaqimi i dëshmitarit prej palës e cila e ka propozuar. Trenutno ne može. Për momentin nuk mund të thirrem në nenën e ligjit që ka të bëjë me këtë, Ali svakako por slučavanje gjithsesi ballafaqimi i prokurorit me deklaratën e dëshmitarit samo ono što je dozvoljeno po zakonu. Vetëm pak, ballafaqimi i dëshmitarit të cilën para se Je dozvoljeno po zakonu. lejohet sipas ligjit. lejohet sipas ligjit. Është e kuptueshme që ndoshta edhe nuk mundesh më referu dispozitës konkrete, mirë po dispozita konkrete i përket në 329 kodit procedurës penale të Republikës së Kosovës, referuar paragrafit 4 dhe 5. Paragrafi 4 thotë nëse dëshmitari apo eksperti nuk mund të rikujtoj faktet të cilat i ka paraqitur në dëshminë e mëparshme, i kujtohet prokurorës, është çështje profesionale. Se dhe paragrafi 5 thotë rikujtim, nuk thotë ballafaqim. Kjo është arsyeja që po kërkojmë. Kështu që tash e tutje, konveni 329 marrja në kujtje drejt për drejt të dëshmitarit. Sudija vi držite zakon ispred sebe i možete Referiš ovaj shodno članu, spomenutom članu. Ne smatram da moram da znam na pamet sve članove, ali u redu, hvala vam što ste me posvetili. Ako niste shvatili, odgovarajući na prvo pitanje moje, svedok je izjavio da se seća izjave, ali ne u potpunosti koju je dao policiji. Deklaratat cilën e ka dhënë në polici. Jesi sigurni? Da. Zato ja sada tražim da se suočim sa delom Që izjave ta ballafaqoj me pjesën e deklaratës koje se dobro ne seća. të cilën ai nuk e Da kujton li to mirë. njegova izjava A është kjo ili ne? deklarata e tij apo jo? Ju këshmi lutë qatë morës një pyetje dhe për drejt dëshmitarit fokusov në 329 par 5. Po që kjo është? Nëse një vëjtit kodin e jakun në shërbim edhe fokusoni vetëm të. Ne razumem u čemu se ne zasilam na tom članu. Lërë të prevedi. Prokurora, a doni kodin e procedurës? Ne, në srpskom, ili me të në srpskom. Jo, nuk është në gjuhë shqipe. Ndajte. Nuk është. Agnes, nëse mundësh? Që, pjesën për ti? A don Qështore vetëm në ka përsërit edhe një prokurorja se s'kom dëgjon? Mundet Da pokaže ili pročita të tregoj apo ta lexoj dëshminë e cila është
në kundërshtim, kontradiktore. Do të thotë që dëshmitarit mund t'i lexohet apo t'i tregohet dëshmia kontradiktore. Samo malo, nećemo da se raspravljamo ovdje. Nuk do që në këtë rast është bash ashtu. Është ashtu sepse dëshmitari ka thënë që Granit Plava diçka ka komentuar, por jo në mënyrë të detajuar si në deklaratën e datës 1/12/2023. Paragrafin 4 jo 5. Deklarimi tuaj. Gospodina Ivasi, sudja Ivasi se pozvao. Zotiri Ivasi është thirrur në ninin 5. A jeni thirrur në paragrafin 5. Paragrafi 5. Rezulton që duhet të referohemi paragrafit 4. Pa ja ne znam da li je ovo raspravljanje između sudije i... Unë nuk po di, a është një shqyrtim, a është dëgjimi dëshmitarëve, apo një shqyrtim në mes të trupit gjykues dhe prokurorës. Keni të drejtë me refuzu. Nuk kujtohen fakt në raport me dëshminë e dhanë, i referohemi paragrafit 4, ku i lexohet çajo pjesë e deklaratës, edhe jemi në rregull. Se gjatë dëshmisë së tij thotë diçka tjetër krahasore që ka thonë polici, atëherë kemi bërë me një dëshmi kontradiktore që na jep shpjegim, jo pallafaqe. Kjo është drejt. Kështu që në rastin që po procedojmë rreth skaja pjesën e deklaratës në raport me fakt të cilat është përgjigjshme në polici apo fiksuar gjatë shërbimit. Sudija, jel hoćemo da napravimo raspravu između sudskog veća i tužioca ili idemo dalje? Jedan sudija se poziva, jedan član sudskog veća se poziva na stav 4, drugi se poziva na stav 5 istog člana. U svom pitanju pozvala sam se na to. Niti negira, niti se slaže izjava današnja sa izjavom koju je dao u prethodnom postupku. Trupit gjykos, pas qëllimit në raportet, të përdohet ballafaqime i dëshmitarit, pasi që dispozita lejon dhe kontradikimin asaj që dëshmitari përdohet. A kem gjyke tjera prokurore? Naravno. Gospodin Vinako, kada je gospodin Granit Plava uzimao u zakup vozilo Seat, ko je sa vlasnikom rentantara ugovarao zakup? Është marrë vesh për qiramarrje me pronarin e rentakarit dhe kush e ka paguar kush e ka paguar qirar? Dite i kanë qëta pajnësit të tjerë që ju shërben në të që që në qënshime, po, vesh pa, nëse qëtove pyte, mirë, hajtë dhe përgjithë. Ma herët i kalzohë se prokurore. Je përgjigj, me thonë. Po, i përgjigj, e tash e ku morë njerën e kjerën, mi ka në barë të këm pagu, të në shku ka marrë vetë kjo. E pa petë bëtëm përsëri, se artë ushtë rrimas. Unë pak më herët e kam marrë një herë unë kjerën, ja kom thonë, paratë prapë e kam, pra e kom paguar dhe pastaj vetë Graniti ka shku dhe ka marrë. Herën e dytë. Herën e dytë. Herën e parë. Po atit. Po. Dok ste pričali sa Granitom,
derisa keni biseduar me Granitin me datë 1/12/2023, sa kanë zgjatur ajo bisedë përafërsisht? Mi smo razgovarali o mnogo slučajeva. Tër ditën është përgjigja juaj. S'ke nevojë me komentu, veç përgjigjen e jep, tër ditën keni diskutuar. Tër ditën kemi biseduar. Da li je Gjatë asaj bisede, ai ka përmendur Graniti, bashkëshortin e gruas së vrarë. Si këtu e ndikon media këta. Që e rast. Ndoshta e ka përmendur Granit, Granit, da li je Jo media, por jo Graniti, jo media, por Graniti e ka përmendur. Po, avokate faleminderit për përmirësimin, nuk e di pasi tër ditën kjo ka qarkulluar nëpër media. Kada ste zadnji put videli Granit? Kur e keni parë për herë të fundit Granit Plavën? To Se kanë arrestuar. Në më konë punë për 7 deri në 3 më po. Ditën që e ka arrestuar, unë kam qenë punë prej ore 7 deri ora 15. E ka shda me herë që shtu. Veç pak nuk lejohet, jeton jetë dëshmitar, nuk lejohet koment as kugjo. Jeni veç dëshmitar. Koha është Ne edhe për pitanje više, hvala. nuk ka pyetje tjera, faleminderit. Jo se i nevojitet për kthimi për mirë. Shqipë kene tash. Po. Avokat Leotrim, Syla, përfaqësuesi i palës së dëmtuar, a keni pyetje për dëshmitarin? Po, i nderuar dëshmitar, unë jam avokat Leotrim Syla, përfaqësuesi i palës dëmtuar. Gjatë dhënies deklaratës suaj, kur i keni thënë se kur i keni thënë Granit Plavës se shteti do ta zbuloj këtë rast për shkak se ajo ka shtetësi suedeze. Ju keni deklaruar se Granit Plava ju është drejtu me fjalët se burri i saj ka pare shumë dhe nuk e lën me u zbulu. A ju ka ardhur çudi sepse burri ato pare nuk i ka përdorur për me zbulu, po për me nalë zbulimin? Nuk në ashtu në të. Veç pak dëshmitar, mos të përgjigj. Avokat, apo riformuloni pyetjen para se me marr kundërshtim, sepse aju ka çudi, kjo nuk është pyetje ndëgja, mos të përgjigj ton. Nëse mundesh dhe nuk e le me u zbulu. A mundesh me na riformulu pyetjen, aju ka çudi sepse po hani diçka që avokat trupi gjykus është ka vlerëson që kjo pyetje nuk është ka parashtruar konformisht. Jo. Thash pa marr kundërshtime trupi gjykus ta riformuloni sepse ajo ka çudi, ju pohoni në fakt cilin dëshmitari nuk e ka ajo ka çudi asukor, kjo është hipotetike. Jo, po lexoj po deri në fund. Po. Rregull. Deri ku kam me pyetje apo me ditë? Thot avokat, burri soi ka parë shumë dhe nuk e lën me u zbulu. Pjesën tjetër shihni. Po. Presje. Unë duke e dëgjuar këto, i thash se kam u zbulu ky rast. Se shteti ja pshur parët dhe zbulon.
Cila është pyetja tani? Po. Pyetja juaj. Ndalni telefonin, nuk lejohet. Cila është pyetja juaj, avokat? Atë ka deklaru diçka Granit Plava, sepse burri i saj pas ka interes mos me elan mos zbulu. Atë ka deklaru, as të ka deklaru. Po, jo. Kemi një kundërshtim, veç pak jeton. Veç pak po, avokate për ndëgjën. Pyetje palite. Pse? Avokate. Dëshmitar, avokat, më falë. Avokat, që për javë lexoj, ndëgjo, për javë lexoj se pyetja është bajagi e gjatë, edhe për dëshmitarin, për javë lexoj edhe mandej e shihni. Gjatë dhënies së deklaratës së juaj, kur i keni thënë Granit Plavës se shteti do ta zbuloj këtë rast për shkak se ajo ka shtetësi suedeze, ju keni deklaruar se Granit Plava ju është drejtuar me fjalën. Burri i saj ka pare shumë dhe nuk e len me u zbulu. Keni vazhduar, pastaj keni deklaruar se unë duke i dëgjuar këto i thash se ka me u zbulu ky rast se shteti i paret dhe e zbulon Jo mbyll, thoj se ata është pyetja juaj. Pyetja atë ka deklaru diçka Graniti pse burri i saj pas ka interes mos me Çka folën në diçka. Vetëm pak ndëgjo. Ti fol kur ta japim në fjalën. Avokata është përgjigja, atë ka thonë diçka Graniti pse burri i saj pas ka interes mos me lënë mos zbulu. Po. Kjo është pyetja. Shumë e thjeshtë. Zënë gjykatë, mas parin Vetëm pak e lejon të kuptim Okej. Tash mund të përgjigjeni? Mas parin nuk jam mund drejtu në Granitit, nëse mund diskush ka bëhat rast. Na biseduar. Së pari, unë nuk jam drejtuar Granitit, sepse nuk e kam ditë kush e ka bëhat rast. Ne bisedu për çet rast, apo Por ne vetëm kemi biseduar për këtë rast. Po nëse ajo që thotë Bibian që ne kam ditë që Graniti e pas ka bëhat. Ajo nuk është shumë pyetje pa lidhje. Jo, dëgjo. Nuk lejohet dëshmitar, nuk lejohet komente. Na jemi dëshmitar, ta tërheq vërejtjen, ajo çka trupi gjykues ju lejon, ju jeni në cilësinë e dëshmitarit. Përgjigjeni ato çka keni për të përgjigjur dhe vazhdoni. Jo, nuk tha, nuk tha. Ashtu sikur po pyetni ju i bie se unë kam ditë se Graniti ka për atë rast. Pyetja tjetër, avokat. Gjyqtare, unë këtu kërkoj që dëshmitarit mos përgjigjet në pyetjet vetë inkriminuese. Unë e kuptoj përgjigja çka mundet mirë. E kam paralajmëru, avokat nuk ka. Nuk kena interes me e inkriminu dëshmitarin. Jo, avokat. Na veçina ju referuni deklaratës që jeni në cilësinë e dëshmitarit. Kur gjë tjetër. Nuk lejohet diskutimi. Vazhdoj tutje se kemi edhe dëshmitar të tjerë. A keni pyetje tjera? Nuk lejohet debati. Lidhje me këtë çështje, Po, avokat, dëshmitar. Po. Para trupit gjykues. Po, avokat. Atë ka thonë Graniti diçka në lidhje me atë se nëse ai dyshon se burri vetë ka vrarë. Veç pak, avokat. Ai dyshon se burri vetë ka vrarë. Do më thonë, nëse që kjo pyetje s'lejohet, unë s'di shka mundet më lejohet. Jo. Po mos më ka thonë. Jo, e thau përgjigj. Gjatë bisedës. Po ndoba shumë pa lidhje. Tash veç u përgjigj. Po, avokat. Atëherë, nëse Graniti nuk të ka thonë që dyshon që burri i saj ka të bëjë diçka me këtë rast, pse ka pas nevojë me dhonë ju deklarat, qysh e keni dhonë në polici, se burri nuk e len me u zbulu. Mund është me hesht,
mundesh me Po foli. Veç pak, pse ka pas nevojë të me dhënë një deklaratë qysh e keni dhënë policisë se burri nuk e lën me zhbulu. A ki përgjigje dëshmitari? Nuk e di që këmë thonë është në polici, e da edhe me herë. Nuk e di unë që kam deklaruar diçka të tillë në polici. Po, gjyqtar i gjatë? Po. Dëshmitarë, ma herë ta lexoj përfaqësuesi i polis së dëmtuar pjesën e deklaratës tonë në polici që i vjellon në një pjesë ke deklaru se tani akuzuar i Granet të ka thënë se me qenë se ka, se nëse nuk jam i saktë që të ndima maka, të ka thënë që burri i këndjerës ka pare shumë edhe nuk e lën në zbulu. Jo që ke thonë ti, po ajtë ka thonë së ka thonë. Tash avokat të pysëm apo qëndrën prapa që saj pjesët të deklaratës që ka dhonë gjejë më. Kam një për nevojë të sharitën që ju të A keni pyetje tjera, avokat? Cila? Jo, me qëllim të sharimit të shmitarit. Kjo ishte vetëm me qëllim të sharimit të Jo, se kena pyet, si kena parashtru pyetje vetëm me qëllim të sharimit për dëshmitarin. Dëshmitarin e shkëtoj avokat që ju në të i thonë që ku ka i deklarë. Edhe me jasë sharova që Graniti ka thonë. Ka që shkëtuar nga që ja në frisku që atë një deklaratës ose të shqyshurën apo që ndrojnë po pasaj atë. Edhe në pyetje. Pak më herë që nuk besoni që një shqiptar që kish vra, zhëru, nëse kish i, por kish ndash me vrarën e tij. Më falë, ju, ai krejt në fund, gjyqtari Arpan për ma të req, për më ndë, për thot ju, në fund me kapele, a jeni dëshmitar, ju është i akreditum, gjyqtari ka një. Faleminderit, se deshtëm me eliminu këtë shkeljet e procedurës, mirë, vazhdoni. Pat më herë që nuk besoni që një shqiptar e kish vro gruan ose kish i kur kishin dosh me ja vro gruan. Po, ne po më thonë. Veç pak pyetje nuk të ka parashtru jetë. Kështu, avokat, a pëlqen mikrofonin? Njëjtë si shqiptar. Qysh je ndjekur Granitit ka thonë që burri i saj ka shumë parë nuk e lënë zbulu. E nuk ka thonë, besoj që avokat, veç pak, ndëgjoj të bëj pastaj kundërshtohet dhe të refuzohet s'është problem. Okej. Nuk e lënë ka thonë që burri i saj qysh je ndjekur kur Granitit ka thonë që burri i saj ka shumë parë dhe nuk e lënë me u zbulu. E nuk ka thonë që burri i saj ka me përdorë çdo pare për me zbulu këtë rast. Edhe njerë pyetje për gjyqtarin? Avokate, na përja refuzim vetë si trup gjykus këtë pyetje avokatit, sepse nuk është objekti, nuk ka të bëjmë me objektin e akuzës, është diçka pyetje, interpretim, trupi gjykus me radhëtim refuzohet pyetja e parashtruar, sepse nuk ka të bëjmë me objektin e akuzës. Po, avokat, pyetje tjetër? Jo, gjyqtar, sa Faleminderit. Avokati në Morseli, cilin nga ju doni me parashtrua, keni pyetje? Nuk keni pyetje. Po. Nuk. Po. Nuk kanë pyetje. Najma ke pyetje për dëshmitarin? Nuk ke pyetje.
Avokati Skender, a keni pyetje për dëshmitaren? Nuk keni pyetje. Kranit? Është laku emri juaj, a keni pyetje për dëshmitaren? Nuk keni pyetje. Avokati i Kushtrim Kokallës, a keni pyetje për dëshmitaren? Çe mikrofonin avokat? Mirë është. Një pyetje ndoshta më tepër është e karakterisë qaruse edhe pse nuk e përmend drejt për drejt të pandehurin ushtrim. Në një pyetje prokurores tha granitin e njoh, ata të tjerë jo. Kështu ka deklaruar se dia është në proces. Po, avokat, po. Po si dëshmitari nëse për kanë e pat fjalën për ata të tjerë. A mund Për ta dytë, mirë, për ta dytë e ki fjallën për dy të akuzuarit e tjerë. për granitin. Tash pyetja tjetër është, Po, a keni dëgjuar për këtë tjetrin kushtrimin e Heradit, gjatë bisedës me Granitin? A ka përmend emrin e tij? Jo. S'ka pyetje. pyetja, gjatë bisedës suaj me Granitin, a ka përmend Graniti të mbrojturin tim Kushtrim Kokalla? Përgjigjja është jo. Kushtrim? A ki pyetje për dëshmitarin? Nuk keni pyetje për dëshmitarin. Prokurora keni rimarrje? Nuk keni rimarrje. Aso nuk ka pyetje për dëshmitarin, gjyqtar Alban Gent, a keni pyetje për dëshmitarin? Nuk është një pyetje. Me qenë se deklaruat se me Granitin jeni njohur për shkak të punës, me qenë se deklaruat se me Granitin jeni njohur për shkak të punës, edhe ka ardhur te kjo edhe ka pas sjellje korrekte, në ditën në të cilën keni biseduar për rastin e ndodhur, a ke vrejt diçka të pazakant të Granitit, qoftë në sjellje, në mimik, e që ka mujt me qenë ndryshme nga sjellja e tij në ditët të tjera? Si ndoj uan shpesh edhe të punë thanë në të organizerin, qëkash? Ma vetë që këna posë suhetuse. A e kuptove pyetjen, për të pyet gjyqtari. A ka pas tjetër në raport me ditëve tjera? Kjo ka qenë pak me që uan, nështë si stresat. Që uan për shumë dhe të punë pa ardhë i me të Ma shumë. ma shpesh, po, ma bet Jo përveç faktit se më shumë se ditëve tjera, prej organizerit deri tek pumpa. Ka qenë më i stresat. Të suara, keni pyetje tjera? Ka pyetje tjera. Faleminderit gjyqtari Gent. Dëshmitar, a keni diçka për të shtuar që neve nuk ju kemi pyetje që është e rastishme për këtë proces penal? Nuk keni. Mirë, mund të largoheni nga salla, me lejen e gjykatës dëshmitari largohet nga salla, në sallë ftohet dëshmitari Hasan Sonaj.